Nesër në Tiranë zhvillon një vizitë zyrtare e ministri jashtëm grek, ku do të takojë edhe juve përveç kryeministrit Rama, ku tema e diskutimit do të jetë çështja e detit. Dhe nëse palët bien dakord që të fillojë negociatat për çështjen e detit, zoti Rama ka deklaruar se do të kemi një grup të ri negociatorë dhe kërkoi edhe plotfuqishmëri nga ana juaj. Do ja jepni zotit Rama në këtë moment të plotfuqishmëri nëse jo kërkon? Faleminderit. Kjo është një pyetje që nuk ka vend në këtë konferencë për shtypje, se duhet ndaloje pyetjet, po besoj se e ka marrë përgjigjen me kohë, edhe përgjigjet e mia gjithmonë kanë qenë shumë bashkëpunuese dhe shumë transparente me të gjithë aktorët, aktorët vendas, edhe me aktorët ndërkombëtar, ndërkohë që prej vitesh nuk kam marrë asnjë përgjigje për kërkesat e mia zyrtare, shtetërore dhe për këtë çështje nga ana e kryeministrit apo përfaqësuesve të caktuar të qeverisë. Dhe së dyti, kjo është çështje që kërkon në radhë parë bashkëpunimin e autoriteteve shqiptare brenda vendit dhe nuk është një çështje me cilën mund të zhvendoset vëmendje madhe e gjyqtarëve shqiptarë e gjithë institucioneve serioze ndërkombëtare mbi të ardhmen e zgjedhjeve në Shqipëri. Ky është problemi më i madh që ka Shqipëria sot. Sepse mungesa e legitimitetit të kësaj qeverie të dalë nga zgjedhjet e fundit të standardeve të dosjeve të Shijakut edhe të Dibrës ka bërë që të kemi kaq shumë kushte për vite të tëra, ndërkohë shkelja brutale e marrëveshjes 5 qershorit është një penalizim absolut për të ardhmen europiane të vendit dhe një provokim i rënd i paqes sociale dhe i stabilitetit në vend. Kështu që çdo lloj marifeti për të sjell çështje të tjera që të bëjnë që të harrohet kjo çështje madhore janë pa vlerë nga cili do lloj marifetësiu që nxitë gjëra.